Oui, j'ai pris l'information qu'il y avait un problème avec Pacharada et que ce problème, je pense, va se régler pour le futur. Il était trop tôt pour que ça soit complètement réglé. J'ai pris connaissance, évidemment, en prenant les informations sur les joueurs, qu'il y avait un problème. Et j'espère que ce problème se réglera pour le futur. Trajneri thot po jam informuar do të thotë që në të kaluarën po themi kushtimisht ka ekzistuar një problem lidhje me lojtarin në fjalë, po ky vetë sa ka marrë timonin e ekipit në fakt dhe të shohim çka do të ndodhë në të ardhmen, do të thotë jo që ka me domos të bëjë diçka me ata, po thjesht ka nevojë me u njoft me lojtarët, me ekipën, kështu që të shohim në të ardhmen ndoshta do të ftohet.